Ditën e sotme maturantët janë nënshtruar provimi të parë të maturës shtetërore këtë tente, atij të gjuhës së huaj. Provimi nisi në orën 10 dhe u mbyll në 12:30, ku nxënësit kishin në dispozicion për të plotësuar të gjitha pyetjet 2:30. Përpara se të hynin në provim, nxënësit duhet të paraqiteshin në qendrën e testimit 1:30 para dhe me mjetet identifikuese me vete, si dhe mjetet shkollore të nevojshme. Maturantët në qytetin e Elbasanit, pasi përfunduan testimin, kanë dalur nga dyert e shkollave tepër pozitiv, pasi shprehen për Egnatia News se niveli i provimit ishte mesatar dhe presin rezultate të mira, ku dhe koha ishte më së mjaftueshme. Herë ishte provimi i lehtë. Po, në doli. Më depër për 1:30 thjesht neta. Jo shumë i thjesht nuk ishte, për nxënësit ekselentë ishte shumë i thjesht. Jo shumë, po edhe jo i thjesht. Ju doli koha, ishte mjaftueshme? Po, ishte mjaftueshëm dhe provimi. Jo, më thënë drejtën jo. Ishte okay. Pranuesëm. A ishte mjaftueshme dhe orari i provimit? Po, ishte mjaftueshëm. Nuk patëm probleme për orarin. Për të transportuar materialet e testimit, u angazhua Ministria e Arsimit, Ministria e Mbrëndshme dhe Posta Shqiptare, ndërkohë që materialet në qendrën e testimit u paraqitën 2 orë përpara nisjes së provimit.